pasuri janë fakt deri tek rasti i detaje të reja. Është shumë e rëndësishme thash plagët e marra dhe në ç pozicion janë marrë këto plagë. Nëse flasim për shembull që sipas gazetarit që përshkruan dhe thotë goditja ka ardhur nga një çekiç, dyshuar për një çekiç dhe goditja ka qenë pas koke, po themi për bashkëshortin, atëherë deri tani ka dhëna ose flitet për të dhëna që personi ka qenë i që vuante nga sëmundjet shëndetit mendor. Pra, ndërkohë që pretendimet ose kjo lloj skeme mund t'tregojë që gruaja paska goditur bashkëshortin. Pikërisht pra. Nuk është situata që bashkëshorti mund të ketë problemet dhe mund të ketë qenë ai personi që ka agravuar situatën dhe ka filluar të bëjë goditjen, po që nga bashkëshorti që paska marrë goditjen. Prandaj janë disa elementë shumë të rëndësishëm për të parë ku janë marrë plagët, sa të thella janë këto plagë, nëse ka përleshje, ku edhe si mund të ketë ndodhur përleshja dhe pse pikërisht trupat janë të ndarë, pra njëri brënda banes dhe tjetër është në borë. Dhe në qo se do kishim përleshe dhe kjo mund vite si redoje kësaj goditje, cili ka pasur humbjen më parë tjetës dhe kush ka qenë më pas, nëse mund përsaktojmë për gjithë se cilin nga, për se cilin për tyre, kohën e mundshme të vdekis. Dhe motivet e ardhes vdekis, vetëm nga dhuna, vetëm nga përleshja, apo nga një goditje, po themi që mund të ketë qenë fatale, si për njërin ashtu dhe për tjetrin. Softa, a mund të jetë mbyllur? A mund të mbyllet, të jetë mbyllur shtëpia pikërisht për të lënë, për të hequr këto dyshimet? Pra, nëse ka një autor apo një autore, a mundet që të jetë kryer krimi dhe të jetë mbyllur dera nga brenda dhe më pas të jetë kaluar nga muri, ashtu siç ka hyrë edhe komshia? Ai që realizon patjetër që është një skem apo një mënyrë për të hequr vëmendjen që dikush nga jashtë ka bërë këtë ekzekutim. Dhe gjithmonë mund të shkojë dyshimi që për shkak të dhunës në familje. Fakti që dera është e mbyllur, duhen pyetur dhe të afërmit, po themi qoftë edhe e motra, që këta persona mbanin gjithmonë derën të mbyllur në këtë formë me zinxhir pas zinxhir, si ka qenë mbyllur këtë derë. Qartë. Edhe pse flitet për derën e jashtme, edhe mund të mirë kuptohet se është bët fjalë për derën e oborrit. Po në një fshat. Jo derën e shtëpisë. Po. Ndoshta edhe nga rastet e ljeve grabitjeve mund të ketë qenë një lloj sigurie ekstra, se s'kishte është normale mbyllja e derës. As humbje, po. Mbyllja e derës është krejt normale, sepse është normale që një derë jashtme duhet mbyllet, aq më tepër persona të vetmuar, persona të moshë të thyer dhe patjetër që kjo gjë ka qenë në kujdesin e tyre. Por këtu do të kontrollohet dhe perimetri i murit për të parë ku mund të ketë kapërcime të murit. Nëse ka kapërcime të murit dhe nëse mund të kemi gjurmë të mundshme të personave të ndryshuar që mund të kenë qenë, kanë realizuar dhe janë larguar, po gjithmonë nëpërmjet murit, si në hyrje ashtu dhe në dalje të objektit. Prandaj edhe kjo do të kërkojë perimetrin e rrëthimit të ambienteve ku mund të kemi gjurmë të mundshme të lëna nga persona nëse mund të jenë persona të jashtëm që mund të kanë realizuar. Shoqërimet që ka bërë policia janë të arsyeshme për të marrë persona të ndryshuar, persona që mund të kenë djeni për rrethana të ndryshme, por mendoj që duhet shtrihet edhe në kohë për persona të cilët mund të kenë pasur kontakte me ta. Pra, në një periudhë shumë të gjatë, ndoshta një vjeçare, për kontakte. Kush ka pasur kontakte me këta persona? Kush mund të jenë arsyet, për shembull familjar, apo persona komshi, apo persona të tjerë, të cilët kanë pasur hyrje dalje dhe interesa, nëse mund të ketë fjalë edhe për interesa. Qoftë pasurore apo edhe të tjera. Mirë. Pasurore në radhë parë. Në pasurore në radhë parë. Sepse konflikte nuk besoj të kenë dhe s'ka mund të ketë. Unë e përshtoj pjesën e konflikteve që mund të kenë dy të moshuar, të cilët bëjnë një jetë vetmuar, aq më tepër në një zonë e cila ka një limit të banorësh për cilën. Në vërtet. Edhe raportimi gazetarit tregon për një sasi të vogël njerëzish, meqense janë abandonuar si shumica e fshatrave apo e zonave, aq më tepër në jug që shkojnë drejt Greqisë. E vërtet.